kryetari i Partisë Demokratike, e di shumë mirë statutin, rregullat e partisë, e di se si vjen lëvizje mekanizmat për thirrjen e kuvendit. Jam thellësisht i zgjënjur nga tallja që ka bërë me demokratët dje, duke fshehur bllofin e tij dhe mungesën e firmave për një të katërt e anëtarëve të kuvendit që do vinin lëvizje mekanizmin për thirrjen e kuvendit. Nëse do Zoti Berisha ka qenë për një kohë shumë gjatë kryetari i Partisë Demokratike, e di shumë mirë statutin, rregullat e partisë, e di se si vjen lëvizje mekanizmat për thirrjen e kuvendit. Jam thellësisht i zgjënjur nga tallja që ka bërë me demokratët dje, duke fshehur bllofin e tij dhe mungesën e firmave për një të katërt e anëtarëve të kuvendit që do vinin lëvizje mekanizmin për thirrjen e kuvendit. Nëse do t'i kishte mbledhur, do t'i kishte dorëzuar sipas statutit në mënyrë që të nisnin procedurën statutore që ja e njeh shumë mirë, dhe fakti që se ka bërë, çdo demokrat e kupton pse se ka bërë, sepse gjitha ka qenë një bllok, dhe ajo që e nisi si një betejë gjoja për demokratizimin e Partisë Demokratike, përfundoi si një betejë për hallet e tij personale dhe për pushtetin e tij personal. Faleminderit. Dorëzohet të shkojnë këtu. Përgjigja statutit të shfarë që ka një proces shumë qartë, do ta shpjeguar në detaj sekretari i përgjithshëm. Ndaj ju ftoj t'i referoheni që mos bëhemi përsëritës gjithçka që sekretari i përgjithshëm ka përsëritur dje. Ndërsa qendrimi tim si kryetar besoj e keni qartë, është pa ekuivok. Sot bashkë një çndrim ndoshta politik më shumë se statutor. Në kushtet kur Partia Demokratike duket se ka një përçarje të thellë. Pse nuk flis ju një kuvend kombëtar? Kuvend kombëtar sa herë të jetë i nevojshëm, jam i gatshëm ta thrasun. Sa herë të jetë i nevojshëm, jam i gatshëm të thras kuvend për demokratët dhe një kuvend të demokratëve. Pra dua ta hedh poshtë gënjeshtrën e shpërndar se Partia Demokratike dhe kryetari i saj nuk duan kuvend. Jo. Ajo që kam thënë këtu dhe kudo tjetër është asnjë kuvend dhe asnjë institucion i Partisë Demokratike nuk do të marrë me shqyrtim vendimet e qeverisë amerikane. Dhe Partia Demokratike nuk do të kthehet në bunker për hallet personale as Sali Berishës dhe as kujt tjetër, por do të mbetet shpresa e demokratëve, sakrifica e tyre nuk do të shkelet me këmbë, por ne do të ecim përpara sepse kemi një armik, jo një kundërshtar, që është një regjim. Një pjesë e partisë. Më falni. Unë tregoj respekt për ju. Kemi një regjim përballë. Dhe po shikoni që regjimi mbështetet një trekëndësh. Kemi të dhëna që regjimi është bërë pjesë e përpjekjes për një puç brenda Partisë Demokratike. Prandaj kam vetëm një thirrje, një ftesë. Sali Berishës nuk i kishe firmat dhe nuk i dorëzove të organet statutore ashtu siç i di fare mirë rregullat e kësaj partie, sepse ke qenë kryetari i kësaj partie. Boll harxhove kohën dhe energjitë e demokratëve. Boll ndihmove Edi Ramën. Partia Demokratike do të bëjë gjithçka nën leadershipin e zgjedhur që kundërshtarin e vetëm të Shqipërisë dhe armikun e vërtet të përditshmërisë së shqiptarëve, Edi Ramën dhe regjimin e tij, ta çojë një orë më parë përpara fundit të merituar politik. Ne jemi në atë parlament që ky fund të vi një orë më parë për të rikthyer demokracinë dhe legitimitetin në Shqipëri. Dhe siç e dini fare mirë, portalet e pyetja juaj, ne kemi çuar iniciativa. Dhe ne do ndërmarrim çdo aksion politik. Edhe me ndihmën e partnerëve tanë, që jo vetëm demokratëve, por gjithë shqiptarëve që kthehet. Vota e vjetër, shpresa e vjetër. Ju faleminderit.